Irani ka vendosur të akmerret pas dëbimit të trupës diplomatike nga Tirana duke ndërmarr disa sulme të një pasnjëshme kibernetike ndaj Shqipërisë, shënjestër e cilit këtë herë kanë qenë të gjitha pikat e kalimit kufitar të vendit tonë, nga aeroporti në porte, kufirin toksor dhe policinë e shtetit. Goditja në serverat qendror ka lënë të pambrojtur vendin, duke i dhënë mundësinë kujdo personi me rekorde kriminale të shfrytëzojë kaosin për të kaluar lehtësisht kufirin. Mësohet se sulmi kibernetik në sistemin e menaxhuar të kontrollit kufive Teams ka përfshirë fillimisht KKV-n dhe kapshticën në mbrëmjen e dieshme, për të vijuar më pas me disa goditje zinxhir në portin e Vlorës, Durrësit, aeroportin ndërkombëtar Nën Tereza dhe serverët e policisë së shtetit ditën e sotme. Hakerat iranian kanë paralizuar vendin. Për arsye sigurie, serverat e Teams janë fikur, njëjtë siç ndodhi edhe në rastin e sulmit që u bë i Albanias me qëllim për t'i shkëputur nga rrjeti deri në rikuperimin e tyre të plot. E si pasoi puna në të gjitha pikat e kalimit kufitar kryet me metodat e më shumë se një dekade më parë, në kohën kur përdoreshin regjistrat duke punuar manualisht me qëllim shmangjen e radhëve të gjata. Sulmi në sistemin Teams ka ngritur alarmin në policinë e shtetit, pasi një regjistër me laps dhe letër nuk do të mund të ndaloj dot kriminalët, personat e shpallur në kërkim si vrasës, trafikant droge, apo me të tjerë precedent, që duan të arratisen apo të hynë në këtë vend. Kanë gjetur një shteg të mirë kalimi, pasi kontrolli në hyrje apo dalje nuk do të kalojë identitetin e tyre nëpër filtrat e dyshimit dhe riskut të magazinës së emrave të dhënave që janë në sistem. Shqipëria po vuan dhe do të vuaj ende për krajen që i ka dhënë iranianëve të MEK, shkruaj në mesazhin e hakerave. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.